Një ngjarje e rëndë ka ndodhur gjatë natës në lagjen numër 15 në spital të Durrësit. Një çift të moshuar që 70 vjeçar ka rënë prej dhunës brenda banesës së tyre dhe përpasoi janë plagosur. Por fatmirësisht ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Policia e qytetit bregdetar bën të ditur se në banesë nuk është vjedhur asgjë, ndërkohë që po punohet për shtjerimin e rrethanave, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Nga hetimi ka rezultuar se persona të pa identifikuar pasi kanë fikur dritat kanë hyrë në shtëpinë e çiftit dhe i kanë dhunuar e gjakosur. Dy të moshuarit janë gjetur të goditur në kokë nga fshinjët dhe janë dërguar në gjendje të rëmb në spital. Pistat ku po heton policia janë dy. Nuk përjashtohet pista e grabitjes, por policia ngrepi pyetje duke shtuar se si parat, ashtu edhe sendet për floririt të çiftit nuk janë marrë nga grabicit. Në të njëjtën kohë, thotë se plagosja mund të ketë ardhur si pasojë një përleshje mes tyre dhe ajdutëve, të cilët në panikë sipër janë larguar pa marrë asgjë. Blutë e Durrësit kanë nisur të marrin në pyetje banorët e lagjes periferike për të zbuluar nëse kishin apo jo ndonjë konflikt të moshuarit me origjinë nga Pogradeci. Të dëmtuarit ju nënshtruan operacionit. Dhe më pas, janë dërguar në spitalin e traumës, ku rezultojnë jashtë rrezikut për jetën. Çifti i të moshuarve jetonte i vetëm pasi fëmijët i kishin në Greqi.